دروار سيكونسيو بارشن دانس ما بعمل دريت بر دريت هاي من ستاديومين رجيب رجيب من درينا سكو بر باك شاست دو تفيلوي دويني بلفشن بر جيرون نيزت تريت ن البي مال سوبر ليغا ن فوتبولت كوسوفان ndërmjet Veronik në stadion e 4 dhe Llapit ka filluar balla faqimi në Recep Recepi. Arriti në finale, por nuk arriti që triumfonte. Ja çon krosimin me Ira Krushton. Trimror Selimi me këtë tentim. Ahmet Hyseni tenton me të parën, punë lehtë për Meiran. Dinamani, tokë shumë për para, mund të rritoj këtu Veronik në stadion e 4, pasime është për Razak. Rinë që të bajë topin e lojë, Razak në qëndër këtë opqojmë rasti për vendasit. Nuk kupton. Lojtarët e Veronik në stadion e 4 në aksionin e fundit, vjen edhe ky tentim nga Bardhoku, mirë pa rritur që të rrezikoj portën e Ilir Avdylit. Mbyllët pjesa e parë të ndërruar shiko 0-0, rezultati Ramani. Sak pasimi për Musën, mund përfitoj këtu Llapit, shojë Blakëshori ullët pasimin e zonë. E më pas vjen ndërhyrja e Agron Bruqit. Bardhoku. Florent Avdyli, vertikalizimi për Cermadikun, del Ilir Avdyli, ndoshta rasti më i mirë në ndeshje të ndëruar shikues, kur për 10 minuta e 59. Kujtimet të sakta të vendasve. Pasimi shumë i mirë nga Florent Avdyli, Cermadiku. Granit Musa, kalemi mirë ti, vjen krosimi, është i lartë për Cermadikun i cili nuk ka rritë që në quarë në pasaj. Erdhe goditja tjetër mirë, po mirë vendosu në mbrojtje ishte Granit Jashari. Në lojnë nga lojtarët ekipit nga Drenasi, ja Muhamet Hyseni dhe 0-1. Minuta e 68, më në fundë. Shënohet goli i parë në këta ballafaqim të ndëruar shikues. Robert Rahmani tenton vertikalizimin, nuk arrin qëllimin, nisën Blakëshori. Pasimi shumë i mirë për Gashjanin, rasti për Llapin, Gashjani. Vertikalizimi për Muhamet Hysenin, goditja qendrore. Pret Mikael Meira. Tane, aksoni rëzekshemi me Saferve, Gashjani. Gashjani e kërkon apsire, Gashjani, super në vizet i është rëzuar, qojem është penalti. Tre gojë, pikën e bardhë, Alban Shala. Qojem. Are, që të përmandjen nga gjyqtari Alban Shala e cili thot nuk ka penalti. Tane protestojnë mysafirët. Adi Shala jepë dhe karton të verdhë. Granit Musa, shumë i shpejt është. Granit Musa, arrin që të kombinoj me Cermadikun. Cermadiku. Ja të shojmë këta tentim krejtësisht gabuar nga Agron Bruqi. E këto përvodon balavaqimit të dëruar shikuas, vitore shumë vështirë Llapit në Drenas, në Recep Recepin, ndaj Veroniklit.